në gazetën elektronike të dhomës të trektis dhe industri së këti qyteti. Këtë fillim muaj, i është kushtuar një vëmëndje veçantë, probleme të hapër nga projekti të shtuar futurist i velierës në hyrit të qytetit të dursit, për të cilin ka pasur mjaft kontestime nga shëqerie civile, por dhe nga opinioni i pavarë e qytetarë. Në këtë artikull bëhet me dhije se një vendimi gjukatës durës ka prerë përfundimisht vërullin e punimeve për objektin velire me argumentis e cënohë të rashëgjimia kulturore, një pjesët të cileve janë tashmë të zbuluara. Rezultati është katastrofik vjën artikulli cituar. Janë shpenzuar rrëdh 6 milion euro për të nërtuar një mikalim me lërësit krasu është me torën, është të prishur gjithashtu sheshi i priti sa dhe buzë me turistë huaj, si dhe një lëllisht e bukur ndërsa qytetarët përsëri u ndërpresin rrugën makineve për të kaluar tek lunga mare. Vendimi në mështetit të padisë së qëqëri civile, kalen velirën pa mundësin për të dyja këmbët e tjera mështetëse. Duke vë në dushim të gjithë vizion i zhvilluës të mbështetur a i shford, nga kërë bashkja Godako dhe nga qeveria, si një nga projekte saje të rejlinjës urbane, përfondon artikulli i gazetës së dhomës të rektisë dhe industrisë dursit.